Kur dëgjuat zotin Basha, vetëm 6 ditë më vonë, pa bërë një javë, ditën e njëjtë në datë 19, që thot, Edi Rama ka bërë politik me vdekjen duke fshehur shifrat reale të vdekjeve. Çfarë ndjesie patët? Se shkoi realisht për te asaj që kishit shprehur ju. Mendoj se prokuroria i detyrohet popullit shqiptar për të hetuar dhe për të verifikuar disa akuza konkrete të ngritura vetëm nga kryetari opozitës zoti Basha, i cili ka shprehur gatishmërinë për të bashkëpunuar me institucionet e hetimit, po mendoj që dhe kryeministri takonte që t'i bënte thirrje prokurorisë për të hetuar në mënyrë që ai të mos dante asnjë përgjegjësi me cilin do, i cili mund të ketë manipuluar për çdo lloj arsye të presionit politik, apo qofte në njëherë, po themi, të sedrës profesionale për të qënë sa më dinjitoz me statistikat. Për ne, është e rëndësishme, ose më sakt, deri sa të mbri vaksina e vërtet, vaksina me mirë për të përballuar këtë pandemi, është profesionalizmi, është transparenca dhe është besimi i publikut. Dhe kjo, në radhë të parë, duhet të synohet dhe duhet të kërkohet nga qeveria dhe nga vetë kryeministri për të patur një mbështetje sa më efektive nga të gjithë në këtë periudhë tepër të vështirë dhe padyshim edhe dramatike për shumicën e familjeve shqiptare, vetëm për shkak të rritjes së infektimeve, por edhe për shkak të dobësimit të ekonomisë kontare në tërsi dhe të ekonomive familjare. Është gati më shumë se gjysma e familjeve shqiptare jetojnë në kufit e varfërisë dhe 50.000 vende pune janë humbur gjatë këtyre muajve sipas vetë Bankës Shqipërisë për shkak të pandemisë. Pra duhet të jetë interesi i parë dhe kryesor i vetë qeverisë, i gjithë institucioneve për të garantuar që profesionalizmi e udhëheq këtë betejë dhe kjo bëhet në mënyrë transparente, në mënyrë bashkëpunuese, edhe pa asnjë diskutim, vetëm në këtë mënyrë rritet besimi i publikut tek institucionet.